Po, të gjithë. Forcuan bashkëpunimin mes aktorëve në funksion të zhvillimit ekonomik dhe përmirësimit të klimës së biznesit. Ta në fjalën e saj, ministra Ibrahimaj në përfundim të javës botërore të sipërmarrjes të zhvilluar në Tiranë, Shkodër, Korçë dhe Vlorë. Për të konkretizuar të gjithë ato nisma që ne duat në të ndërmarrim, si për nxitjen e zhvillimit ekonomik të vendit, si për përmirësimin e klimës biznesit, pra për krijimin e një ekosistemi të qëndrueshëm, i cili garanton rritje ekonomike të qëndrueshme. Java globale e sipërmarrjes në Shqipëri, thamte Ibrahimaj, ja arriti qëllimet për të bashkuar ndryshimet përbashkëta aktorë të ndryshëm të ekonomisë vendit për të nxitur diskutime dhe iniciativa të reja, të cilat do të jenë sipas saj pjesë e planeve të punës së politikës pyetëse në vijim. Që takimet mos mbeten të tilla, që fjalët mos mbeten fjalë, por të konkretizohen me plane pune dhe me plane veprime. Gev ja doli gjithashtu të vërtheksin tek fuqia e bashkëpunimit, tek krijimi i një rrjedhimi i cili do të vijojë të ndiqet në periudhat në vijim. Në këtë javë, sipas organizatorëve, të gjitha eventet shërbyen për një platformë për sipërmarrje, drejtuesit e biznesit dhe politikë bërësit që të bashkohen dhe të shkëmbejnë ide të nxisin partneritet dhe prosperitet ekonomik. Në këtë javë botërore të biznesit, u angazhuan përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare, përfaqësues nga shoqatat e biznesit dhe institucione shtetërore të tjerë, të cilët kontribuan në organizimin e javës ndërkombëtare të sipërmarrjes në vendin tonë. Një javë e tillë zhvillohet në mbi 180 vende në të gjithë botën.